E fitoria Distria Krasniqit ka rritur shpresat edhe te gjudisti Egzon Shala për të sjellë ndonjë medalje nga Olimpiada e Tokios. Shala, në nënveshgim të trajnerit dhe përzgjedhësit përfaqësuesës së Kosovës Sulejman Shala, ish nën kampionit të botës, është duke bërë përgatitjet e fundit para nisjes për Japoni ditën e martë. Ky është grupi i dytë i sportistëve kosovarë që udhtojnë për në Tokio. Mundësi Prizrena dhe Egzon Shala me mjaft optimizëm pret pjesëmarrje në ngjarjen më të rëndësishme sportive të vitit në botë, për të cilën thotë se është përgatitur maksimalisht. Po, kandidatët të një shumë mirë, pasi që ku kam fituar në urmën në Kazakistan, ku kam dalë i 5 i botës, aty kam bërë lukta me më të mirë të botës. Unë tani për tani jam në 5 më të mirë të botës dhe shpresoj që në Olimpiadë të dalë edhe më mirë. Trajneri i tij, Sulejman Shala, gjithashtu shprehet optimist, pavarësisht faktit se ai do të ketë para vetes rival të mëdhenj nga shtetet më të fuqishme botërore të këtij sporti. Kurajën dhe me optimizmin që kemi ne dhe me dëshirën për të përfaqësuar sa më mirë, besoj se kemi mërrit në atë nivel që të paktën të përfaqësohemi densisht dhe mesatare që të futemi në zonën e medaljes. Kryetari i klubit Isa Berisha pret që Egzoni të kthehet nga Tokio me ndonjërin nga medaljet olimpike. Me përgatitjet dhe me stërvitjet që ka demonstruar dhe është duke demonstruar Egzon Shala, shpresojmë që do të kthehet me medalje olimpike. Krahas gjudistëve si Majlinda Kelmendi, Distria Krasniqi, Akile Nora Gjakova, Egzon Shala është ndër shpresat e tjera që mund të fitojë medaljen në Tokio.